Përshëndetje nga Naim Lala dhe mirë se erdhët në podcastin tim. Ju falenderoj nga zemra për mbështetjen e juaj. Unë sa herë shkoj në Shqipëni, ndina si shtëpi teme, sepse Shqipëria është zemra e Kosovës. Jo rastësisht i kam dy mysafirë të mi, dy miq të mi nga Shqipëria. Ajo është dyshja fantastike, që ato mi lon vetëm me knu është si m'ja hek mustaqet Ibrahim Tatlisit. Landi Roko dhe Florian Tufallari, mirë se erdhët, vëlla, kënaqësi m'ju pas. Mirë se gjetëm, Naim Lala, vëllai jon. Faleminderit për ftesën, je shumë i mirë e gjithmonë kështu ke qenë, edhe do mbetesh. Faleminderit shumë. Landi! Mirë se të gjetëm, vëllai jem, zemra Kosovës. Faleminderit shumë. Jeni në shtëpinë e juve dhe mirë se erdhët dhe faleminderit që keni ardhur nga Tirana deri në Kosovë. Ja u kthefsha për gëzim. Faleminderit shumë. E si kalut rrugës, mirë? Pak vap. Pak trafik, pak vap, po prap mirë. Vap këta i thonë nxehtë. Te në Kosovë, nxehtë. Shqiptar, shqiptar duhet me bo pak translate. Nxehtë, po prap mirë, mirë, mirë. Faleminderit shumë. Pat pat rrugës trafik? Kishte i çik trafik dhe të kena lënë nja 2 orë me vonesë, na e bo hallall publikisht. Nuk ka gjë. Se kur të vij unë në Tiranë mysafir të yt, do më pret një 4 orë. Nuk ka hiç, kthehet kjo. Patjetër, presim, do të presim. Ej, Landi, po filloj me ty. Vazhdo vëllai jem. I, vazhdo vëlla jam, çfarë energjie të mirë, bravo ve. Vazhdo, e, jepi a ka mundësi një aplauz për Tiranën, ju lutem. Cila është kënga jote që është bo ma virale? Kemi shumë këngë virale, po si e do, e do me dashuri, e do me pare, e do me gangsterra. Oh, ej, për ato jeni të mrekullueshëm, jeni se jeni, jeni të gjanë në repertuar. Ngo, unë e du dashnin shumë. Dashnin? Po. Okej. Gangster nuk jam, pare nuk kam, kështu që ma mirë kënoma për dashni, cila është kënga ma virale që dashnia jena më jo, jo, mos mos keqkuptohemi. Jena më ne kënojmë dhe i kënojmë atyre, a kupton se na hedhin pare. Mirë, unë fola. Dakor ti për për vete. A mu për cilën me knu? Unë thash gangster nuk jam, gangster nuk jam. Se kaq i dashurum je ti me vëllai jem. Nuk jam i dashurum, po e du dashnin. Dashnia nuk do të thotë me dashni femën. E kuptoj. Dashnia ka në shoqni, vllazni okay. Laka, po kupton, familje. Dashni, dashni vllaznore. Po, e tash ti okay. Cilën po na kënon gangsterin parën, a diçka. Fillo me dashni, Tani okay, se kam do shok gangstera, okay, i kam edhe do shok që kanë parë dhe ja kushtojmë aty. A bojmë kështu? Okej, okay, okej. Okay. Landi Roko, podcast me Naim Lalës, kena për ty. Xhelozandi nga malli Je ëmbël ndaj unë ta fali Sa herë derë duke zmën ky djali Pa ta thonë që i t'fala nga lali Xhelozandi e bën nga malli Je ëmbël ndaj unë ta fali Sa herë derë duke zmën ky djali Pa ta thonë që i t'fala nga lali E zemër ti më jetën vazhdo E di që të mungoj Dhe për mu të merr malli E di që ata xhelozoj Përshëndeti bej Çoj të fala nga lali Zemër ti më jetën vazhdo E di që të mungoj Dhe për mu të merr malli E di që ata xhelozoj Përshëndeti bej Çoj të fala nga Naimi Landi Roko! Xhelozandi e bën nga malli Je ëmbël ndaj unë ta fali Sa herë derë tu ngacmon ky djali Pa ta thonë që i t'fala nga lali Xhelozandi e bën nga malli Je ëmbël ndaj unë ta fali Sa herë derë tu ngacmon ky djali Pa ta thonë që i t'fala nga lali Hej zemër ti mu jetën ma shto Di që të mungoj Dhe për mu të merr malli E di që ata xhelozojnë Përshëndeti beb Që i t'fala nga lali Zemër ti mu jetën ma shto E di që të mungoj Dhe për mu të merr malli E di që ata xhelozojnë Përshëndeti beb Që i t'fala nga lali Landi Roko! Ramon Kryeziu. Knoft zemra. Faleminderit shumë, knoft shpirti dhe ty. Ndoshta ta prisha pak kongën, po më Jo, dha çaq fare. emociono. Je Çaq shumë i emocionova mirë. se pa ta qef edhe unë me knu. Je shumë i mirë. Juni më të mirë. Faleminderit shumë. Flori, po kthena te ti zemër. Që mërë farë buzëqeshje mirë e ka, ej, krejtone po ma merr. Ku je më vlla, shumë më vonove më Daim. A i ndroj, a i ndroj vendet o zemra. Jo, vlla, jo. Jo, po s'vonon as Jo, shtëpi ty e desa meriton, pa të ti e rritur. meriton vendin Ta aty, ne zemër. na- Flori, Ne jena mirë për këtë. ki shumë hite. Si do shkon nga jote që është bë ma viral? Si që tha dhe Landi, ne kena, faleminderit Zotit, kena shumë hite. Ë, dilemën e kom pak se, si pikë të dobët. A din për sa e dua atë këngë. E dona. A din për pasha me vllai Zotin. jot. E- e Ngoda imin. A din se sa jam i mërzitur në kerr, si ta shoj qatë këngë, betona në zot, ma jep full energji. Besa një sezon, ja pa ta bo bajat këtena. Tha o vlla, a na ndron e këngë tjetër, tha ky se ka vesh një këngë. A na knon sonte zemra em për qefin ton. Pa tjetër, pa tjetër. Floriani sonte për ne, DJ! Dashtin me keluma, me dile dilema, dile dilema, dile dilema. Pashën zoti e thuvra, e nuk e kupton sa më thuj dashtin, apo ndo ndi hala. Dashtin ma kelon ma, dile dilema, dile dilema, dile dilema. Pasha zotën jetu vra, nuk e din se sa, veç thuj dashni, apo m'don hala. Ama do shpiritin, ma do zemrën, më thuj habibi, se po çmendem, për ty dhe jetën e pali jetën, se të dua ma shumë se vetën. Sa via via, via via, i kom pi nga dashnia sa via via, via via, i kom pi nga dashni ma kënoma, me dile dilema, me dile dilema, me dile dilema. Pasha zotin një dhura, e nuk e kupton sa vetëm thuj dasht, apo ndo ndihana. Dashtin ma kelon ma, me dile dilema, dile dilema, dile dilema. Pasha zotën jetu vra, nuk e din se sa, veç thuj dashni, apo m'don hala. Flori, Dajm Lala dhe Ramani dhe Landi. Love you. Ama do shpiritin, ma do zemrën, më thuj habibi, se po çmendem, për ty dhe jetën e pali jetën, se të dua ma shumë se vetën. Sa via via, via via, i kom pi nga dashnia sa via via, via via, i kom pi nga dashnia ma kënova, me dile dilema, me dile dilema, dile dilema. Pasha zoti një dhura, e nuk e kupton sa më thuj dashni, apo do ndi halën. Dashtin ma kelon ma, me dile dilema, dile dilema, dile dilema. Pasha zotën jetun vra, nuk e din se sa, vetëm thuj dashni. Apo më do di. Apo m'don ti Hala Hala Bravo! Wow! Bravo. Landi Ne jep një koment Bleni të dy. Faleminderit, faleminderit. Bravo, faleminderit. Ej, xhelozon ti. Mos më la xhelozon. Jo, s'jam ta jo fare, unë. e kam knu për tjetër atë këngën unë. Faleminderit shumë. Knov zemra Flori. Po kthena prapë te ti. Po. A ta kalon dikush dashtin me dilema? Jo. Sigur? Nuk është se ma ka lënë. Mos u kush bë tash më këtu dilema. modest jo, jo, që mu nuk Jo, e- vlla, jo, unë jam realist. Po, Landi, A mu mos më kacmo te kjo pjesë, o vlla. pse xhelozon? Xhelozojnë ti nga malli, pse? A xhelozon dikush? Se po shton non stop telefonin në dorë. Jo, nga që s'kam valë, e kupton dhe... Po shifti ca data, ca data. Sa data dasmash, e kupton. Po nuk mbyllet telefoni këtu. Se, e gabova që ta dhash internetin. E bona, jo, jo, e dha jo, jo, vlla, jem. absolut. A të ka xhelozu naj kush? Jo, ku, asnjëherë. Mos- Ej, kjo dyshe shumë e fortë, për shumë e fuqishëm, knasimi ju pas pasha zotën. Hajde Ju afrote papsha- ne bëu treshe. Ju papsha. S'kam ku e lë Ramonën, se pa Ramonën nuk s'baj E asgjë. bëjmë kaçe, E bëjmë kaçe se. Rregull, E rregull. bëjmë pesë se e kena edhe një vlla tonin Senatin që e përshëndesim. Vllajin ton Senat Sabliqin, bëhet 4 O, kry- 5. Rregull, e, e për, përshëndesim edhe ne shumë. Thash se do përshëndet Senatin tjetër, se kena edhe Senat Gjermani. E bonë edhe këtë, E bravo. çuna përshëndetjet kushtojnë lek këtu, nuk kushtojnë gratis. Ai Kujdes. Senati ka lek vlla, është mirë. Kema sjell 1000 euro këtu këndo që përmeni, mas se një Ka veç ka 1000 ka euro. zërimin e fort Gjermania, nuk është. Jo, po se ka një fals pe bjen, se ka origjinal. Ej, faleminderit shumë. Shpresoj që po kaloni mirë. Shumë mirë. Kush Si ke këndon shtëpia më mirë? jonë. Në shtëpi juve jeni. Kush këndon më mirë nga ju dy? Ta them unë. Jo se them unë, e them unë. Flori. Landi më, Landi. Cili? Flori pra? Landi. Unë besoj që dy jeni fantastik 100%. S- Për Faleminderit. zhanrin që e bani për flas personalisht, jeni shumë të mirë. Si u bot pjesë e batalionit? Këtu duhet me fol Landi. Se Pjesë është e më parë te batalionit. Batalioni. Unë po thuj se kam 10 vite me çunat që e përshëndesim, batalionin po Përshëndesim 13 me kryetarin Sybardhin, Vin Gonxhi, Lir Tironsi, Lir Neketi, Klod Neçimit, Valterin, Donin. Kemi harruar një. Se jemi shumë ne. Senadin, Gertin. Senadi është vllai jon. E tham Lencin. që parë. Ilir Tiransin. Po. Ai përshëndetet. e, Vllai jot. Gjithë më të mirët e Gjithë- gjithë jemi Shqipërisë, Përshëndesim Kosovës. shumë djemt janë të mrekullueshëm. E kishim pjesën te pjesa si u bëm te batalioni. Batalionin e punojan me lo- me lokal nate dikur para shumë vite, siç kena punu të gjithë, në për Gjithë. si thuhet, tallava. Lokal natën. Aty rregull. vinte Adi shpesh, se kishte shtëpinë aty Adi, si Bardhi, vinte me Vinin, gjithmonë vinin një gjonin mu këto. Aty edhe Vini mori pastaj në batalion. Neta ja 5 vjet me çunat unë, mas 5 vitesh një gjova Florin unë, edhe më pëlqeu. Edhe thash, do vish me S'ke gabu. me vllajin tat këtu. Kështu që zoti jemi shumë mirë dhe Më fal, ti e ke ftu Florin Po, Mart. po, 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 po. Po. Më thonë e ke zemrën e madhe. Për një njeri që është talent dhe një njeri që e meriton atë atë sofër, duhet me hap rrugën jo Florianit, po për shumë, po flasim edhe për artistë tjerë, duhet me hap rrugën dhe duhet me e sjell aty se është gjynaf. Bravo Lanzi, Se jam ta sjell dakord me Zoti ty. Marish. Edhe unë jam ashtu. E, Flori jo që është talent, po super talent dhe super këngëtar. Flori Sa thonë është- veçone, po dëgjoj, e thonë këtë Flori- koleg. Tash mos rritet mendja aty. Tani mos na, jo, jo, mos na. Dëgjoj, dëgjoj. Flori Mos na emociononi kështu burr. mos emocionon më vllai Jo, im. po flasim veç Flori realitetin. nuk është nuk është puna gjithçka muzika, se muzika është pjesa e fundit. Flori është një djalë i mirë, është një djalë i rregullt, është një familjar i mirë, vjen nga një familje shumë e mirë, edhe pastaj është këngëtar, një këngëtar super i mrekullueshëm dhe super i fortë në tregun shqiptar. Shumë që unë jam krenar për atë. Gjithashtu edhe unë për Edhe unë. Landi. Dhe dhe të uroj ty edhe ty çdo vjet kanë hit me pas dhe këtë kolegëve mi i dëshiroj çdo hit me pas sepse Amin, inshallah, meritojnë. amin. Flori, çfarë thosh ti Landus për këto fjalë? Qa ti them unë Landit na emocionoj më vllai. Na Vërtet e thash. emocionoj. Gjithsesi unë do them që gjithmonë e kam cek këtë fjalë. Jam shumë krenar për Landin që e kam në krah, edhe për gjithë mirat që më ka bo edhe kena bo për njërin tjetrin. Inshallah kështu qofshim gjithmonë. Amin inshallah. Zoti mos të Jam ndaf. shumë krenar për Landin që e kam në krah. Ra, ka ma mirë që me qu bashkë me kolegë s- si vllazën. Edhe zdia keni vrejt, kur jemi në, po flas në dasmat kosovare, shqiptare, sidomos nga Gjermania, kur shkon, kur thirin 2-3 këngëtar, mundohen më shty me zor. Po nuk Nuk është Kena kalu, Dëgjoj. kena kalu shumë. Dëgjoj, vetëm ta shpjegoj. Okej. Nuk është E kuptoj nëse një konceptin. dasmor, vetëm vetëm pak, një dasmor i fton tre këngëtar, Qëllimi i jonë i, i ne treve o që na t'ja kallim dasëm. Jo të shkoj me idenë që unë ta rrëzoj Landon apo ta rrëzoj Florin. Unë e kam këtë mendim. E di. Edhe unë me këtë mendim jam, po dëgjo, ne gjithmonë që kemi vajt Gjermani dhe ne i përshëndesim të gjithë kolegë, kolegë në Gjermani dhe janë shumë këngëtarë të mirë, tu vazhdu nga Baba Sultan, nga djali vet Turabi, Arap Ashari, Ernimi, Ernimi Ibrahimi, Iliriani, gjithë shumë. Ilirianit janë djem të mirë. Edhe edhe gjithë po thuj se gjithë djemt sa herë që shkojmë gjithmonë na dun, na përqafojnë, na puthin, edhe ndjena sikur jena edhe atje në Gjermani, sikur jena në shtëpi tonë, se shqiptarët janë aty ku shkojmë, nëse nuk shkojmë te gjermanët, shumë e vërtetë. Ne shkojmë te shqiptarët. Shumë e vërtetë. Hmm. Nuk ndodh, do të thonë kjo. Edhe nuk ndodh te ne kjo gjë, sepse edhe djemt që këndojnë atje, Ato djem që këndojnë atje, edhe ato kanë rrymën e vet, a kupton? Dhe ne nuk bëjmë, nuk mundohena me bo rrymën atyre, ne këndojmë ato këngët tona. Ne këndojmë ato këngët tona, stilin edhe, tonë edhe jemi në rregull, ato kanë po, veten. Po ata është e bukur sepse janë dy stile të ndryshëm. Po. Edhe gjithë natën vetë stili ju unë mendoj që bëhet bajat. Edhe gjithë natën po. stili jon bëhet pak mix, mix bëhet. Kur ti bën mix, jo rastësisht Shqipëria me Kosovën. Jo rastësisht gjitha këngët që janë bën mix janë hite. E vërtetë është. E vërtetë është. Tu nis prej ngjyrës, ngjyra kuqe, shumë kongë tjera, kupton? Vërtet është. Edhe ne duhet menojmë që kur shkojmë me një koleg ta çojmë sa ma mirë, ta kallim dasmën, jo shtyjmë me inat. A, përshëndesim dhe Çitën, mos e harrojmë. Po, patjetër që po. Përshëndesim shumë. Babo, të duam shumë. Muharrem, Muharrem Ahmetin. Rema, të dum shumë, jeta ime. Po ishte për në Gjermani, Rrema është nga Tirana. Po, po ne nëse po se mërzitet ai, a kupton? Edhe mamin e përshëndes. A a i doni me të vërtetë që shto a veç po bëni fjalë? Pasha Allahun i dum, pasha Zotin. Nuk ka be më të madhe se kjo. Jo, po ne kalojmë shumë mirë. Po më vjen mirë, gjithë, me gjithë çuna, me gjithë kolegë, me gjithë këngëtarët jena shumë okay. Ej, cilën këngë ma kishit knu ju dytë për qef? Një kongë për qefi që tash. Si e do, për vllaznia, për kështu. Qa ta do zemra ty veç me kallë venin? E do për qef? Për qef, pse jo? Po ti ke lind për qef, pra. A thash të deshë me improvizu një gjo. Jo, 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 kështu për qef, për qef. Po pse mo vlla ne ikim me pushime, ku do ikim? Ke qef me ik me në një vend? E, ku do ti të ikim? Në pushim është herët, me shku presim edhe pak tani të okay. gajun se ku të shkoni në pushim, okay. apo? Okay. S'kena për ju! Bukur është mori çaje, wa ma mirë gëdhona. Let's go! Merre djalin dorë për dore, ashtu si të ka hije. Bukur është mori çaje, wa ma mirë gëdhona. Merre djalin dorë për dore, ashtu si sa hije. Vete! Aman, më i nano kamera Më lër të rritem edhe pa Aman, ta i kamera Më lër të rritem edhe pa Bukur është mori çaje, wa ma mirë gëllona. Merre djalin dorë për dore, ashtu si të ka hije. Bukur është mori çaje, o ma mirë gëllona. Merre djalin dorë për dore, ashtu si shahi Aman, më i nano kamera Më lër të rritem edhe pak Edhe një herë? Aman, ta imi kamera Jo, bre! Më lër të rritem edhe pak Landi dhe Floriani! Po! Qa bot more kështu? Qa bo më zemër ime? E bofshit natën e mirë unë e heca. Qa me knune mo? Jo, jo, vlla, jo, prit. Prit edhe pak më zemër ime. Edhe pak? Edhe pak më Si ju shpirt. kallzojnë tallava unë ju. E tallava ju kallzoj. E tallava ju kallzoj. Ej, çuna. Qeni të fol ju mbas shpinës, po don me mbone dallavere, po doni me mrzua, po. Jemi të regjistru vlla? Po. Po flisni për diçka, për një projekt. Për një projekt, do Po, të thonë, po, si më doni më mëzu mua. Po gënjen. Ja, do të fusim edhe ty, po e menonim me ta po surprizë, po. Shive sa mashtru sot. Shive sa mashtru. E rregulloj, e rregulloj, e Bravo. rregulloj. E, bravo, shpresoj që po kaloni mirë. Shumë mirë, po. Më vjen E mirë, që po shpini mi ju. jemi kaq mirë për ne, po jemi kaq lirshëm. Landi, po filloj me ty. Po, zemër, Pasi jam. Flori pas ka shumë respekt për ty dhe më vjen mirë që ka. Jam më i madh për ne. Gjithmonë. Më vjen mirë shumë. Kush të ka ndihmuar me hyrë në industrinë e muzikës? Janë shumë emra që më kanë ndihmuar fatikisht, po një nga ato emrat, po, një nga ato emrat është ky vllai jon që po merr tu Kush atë si është? Bardhi, Nxjerr, nxjerr, Ervin Gonxhi, po, po merr për i dasëm më vllai im pra. Po se thot Z datën 28, nese. Ta marrë me video. Me video, pra, me Okej, video. ja, Po e marrë me video. Merre Se dhe pa- Adi Me që- kishte ftesën me për që me jemi- ardhë, se më Po, tha ato, Daimi. Se jemi dhe live, a kupton vllajin tatë, më tha Daimi tha kush ka ndihmu, tha te te muzika tha me hy, i thash unë një nga ato emra, morën telefon ti, edhe i thash është ky. Ja kam ndjes burri zemra, këtu, ja kam Adi ndjes zemra. Sybardi. Mirat edhe urime për emisionin. Faleminderit shumë, Adi. Edhe mi trajtoj mirë ato dy vëllezërit e vegjël të mi aty. Pa tjetër, ato janë në shtëpi të vet. Dhe të përshëndesim shumë, je më i miri i gjithë Ballkanit. Respekte. Faleminderit shumë. Presim radhën tjetër që të vish këtu në podcastin tim. Hajde, të dum shumë, të dum shumë. Hajde. Hajde. E, në podcastin tim ka shumë befasia, ka shumë gjëra të Surprizë. bukura. Unë Kjo ishte thash që ne surprizë. jemi A ti për surprizë. ata Po më nuk ishte me dashje, nuk ishte me Jo, dashje, se e kam jo, pa mirë. unë nga këtu. Jo, jo, ishte pa dashje, pasha Allah. Doli vet, mori vet telefon, e pa Flori. Një nga këto njerëzit, domethënë që më kanë ndihmu mu personalisht Landi Rokon, ë, ka qenë Sybardi, ka qenë Vin Gonxhi, që më kanë ndihmu, ka qenë dhe një i pari fare që ne kena punu në Tallava, ka qenë Ilir Tironsi, që unë e kam nisë me atë. E përshëndesim E më shumë, pastaj, përshëndesim çunat i përshëndesim. edhe Florit të njëjtën gjë. Flori, po Mos ty? më pyet fare se po e njëjta gjë. Po më duket që pak më shumë të kanë ndihmuar Landi. Nuk e di. Shiko, në Ne kemi fillim qenë më bisedës. afër bashk, kemi qenë Po. më afër bashk sepse ne në çuna të rinj. fillim a kam kupton? njoft Ilir Tironcin edhe unë. Po. Pastaj aty te Liri erdhi Landi, Vinin, Adi gjithë çunat pastaj me radhë. Po të njëjta Rrethana kena një pas. projekt ishte. Zoti ju ruaj gjithëve, edhe di që ku do të që bëni ju dasma apo mbrëmje e kallni flak. Aty nuk dyshoj. Sa mundësi kemi vëlla? Unë e kam qenë para disa viteve të Muharremi musafir në Tiranë dhe s'ja harroj kurr. O ardh Adi Sybard me vllanë vetëm ka marrë, më kanë çuar në dark. O ardh Mandi, janë ardh keq çunat më kanë respektuar maksimum. Kështu që Janë të mrekullueshëm. ju falenderoj nga zemra Janë për respektin që mrekullueshëm. keni ndaj meje dhe faleminderit prapë që keni ardhur se o shko gjë rrugë. Faleminderit ty dai. Edhe ti vetë je i mrekullueshëm. Ja bre, ju ju jeni më të mirë. S'ka ndryshu di që kjo te ai filmi që kena pa ne atëherë që Jam kishte dalë plak ke pak. filmi O, që po Landi. punohej, që atë i njëjti je. Ja, E kam ja, edhe një njësoj. përshëndetje për djalin tat. Po e Ka dum për të shumë. bë Sonin. si puna jote. Sonit përshëndesim Lali. ka Talent, zemër. talent. Të përshëndesim shumë. I urojmë vetëm suksese. Faleminderit shumë Zoti ju ruajt edhe juve. Faleminderit shumë. Landi po filloj me ty. Ti me mua ke gjithmonë unë vetë Po mu mirë më shef, se. po shke me mu Po mu ti vlla. a, a tha që je pak më i madh. Po, Okej, po, mirë. Njerëz Po ma ngacmo Tomasi më, Ramani si jo, puna mos- jote. mu mos si ngacmo. puna jote duhet. Ngucë të më të vogël. I kam je, dhënë ca shke me lek mua. Po jo mos mos se ky, mos- po kjo është i ri, I është. kam kjo- dhënë ca lek Ai, para aty jashtë. Po kishe thonë vllai ta kisha dhënë një lek më zemër. Landi, i ke dy çuna. Po dy. Zoti t'i ruajt. Faleminderit shumë. Dhe çka kishe thon këto momente? Na ka pe keq më vlla. Qa të them unë aty, aty është gjë me bukur që ka kriju Zoti, dhurata më e bukur që më, më ka dhënë është Santi, është dhe Jusufi, po pres dhe tretin. Mashallah. Gjë më absolute dhe krijimi më i bukur i Zotit i Allahut që na ka sjellë në jetë ato, se mos ishin ato, më thon drejtën, varet ku do ishim, mos do i kisha menu këtu ku do isha. Pale ku do isha. Falenderoj Zotin që jam që mi dha ato dhe familje që kam të përkryer. Nuk e di se Zoti të na, ruajt ty. na, na e bone mishin Po, kështu me shumë, kokra. Zoti të ruajt ty dhe familjen tonë dhe di që je djalë shumë Faleminderit. Jam i familjar. bashkë me ty. E di që je djalë shumë familjar dhe ndihmon shumë për familje dhe bën shumë për familje. Për gjithë fisin. Ashtu është. Jo vetë familja. Flori, po kthehena tek ti vëlla. Po shish çfarë buçeshe të bukur ka o zot. A kështu për gjitha veç në emision o duhet bë? Jo, më kështu jam Po e gjithë di më se jetën, po ku të mora gjithë katër jetën. pesë gjithmonë tu kesh, gjithmonë. Gjithmonë kështu kam qenë. Flori, je lidhën pozitiv. shumë me gocën. Shumë, Zoti ta ruaj. Shumë, shumë, shumë. Çe kishe thon gocës tonë? Qa them unë se dhe gocat janë pak si shumë me ledhe, sidomos ajo imja si është. Bo, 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 bo. Falenderoj Allahun e Madh që ma ka dhonë edhe është drita syve. Do me thonë, mos t'ishte ajo, siç e tha edhe Landi, nuk do ishim këtu ku jemi. Bravo. Na kanë dhonë shumë suport në jetë edhe nuk e di, e kam shumë shpirt. E kam shumë zemër. Tani kaq mos na shumë. Një këngë për Oanën të vogël, të vogël, një këngë të vogël për Oanën. Hajde. Hajde. Baje. Hajde. Ah. Ah. Hajde. Mm, mm. O princes sultanesh të ka babi mbretëresh Je dashnia ime të du fort O princes sultanesh të ka babi mbretëresh Je dashnia ime të du fort Kjo është shumë re që do Çan këto bëjmë ne. surpriza o burr çan këto. Nuk vim mo këtu këti. A mos jaj tani, E, pa, vllai po. im, mos. mos Nuk vjen të unë? Ja, ja. Po ne du më Flori, qysh vjen të neti? Ne do vim me i kom, jo me dy kom, me një. E, po shumë mirë, Se- shumë mirë. Më falni se emocionova pak, po e di që një djem shumë të mirë dhe një njerëz familjar dhe pa ato pa ta qef me i bo këtë pyetje. Faleminderit shumë. Po kthena pak më kështu. Si do vonohet më shumë në dasëm apo në mbrëmje apo kur delni? Kur del nga shtëpia vlla thuj. Kur del nga shtëpia, po. Shiko Landi më pret mua aty poshtë pallatit edhe sot bile ndodhi o vlla po gjysore më mle po s'po gjej atë në qelin e flokut. Jo, më la dhe mu me prit gjysë derisa ndreqe flok, ta ki krahën, kush pa shyrja. Po kjo është një temë serioze fatikisht, Okej. edhe korrektësinë unë e kam shumë pikë dobët. Edhe unë jam i përpikur, them të oraret, do të thënë jam aty, jam shumë i shpejtë, domethënë korrektësinë e kam kështu. Ky është çik më i vogël dhe Ti Pse, e ke Flori? korrektësinë, po kena pastaj një vlla tonin Senati që shkon një orë para. ja është dy orë gjys para vlla. E, jo. pra. A se Pse mi ti vonë. vonohesh? Pse vonohesh ti? Është vet, është vet, Jam është vet, vet, jam nuk vet. është nuk e bën se e bën kastile, po është i O, hallakat, më ka është i ngel një hallakat. fije këtu, o, po. Flor, sa vjet i ke? 29. Mashallah. 33 bëj vllai tani. S'ta shto me të vetë. Po e tha vetë. 33 i A të tham unë? bëj nëntor. Po ti sa je daim? A? Unë- Është e unë 40, 21. 40. 21. Po 21. s'në gjan, jo, nuk gjan. 25. 35, 35, 35. Ti japim tamam të saktën. 40. Okej. 40. Nuk e thra- nuk e thënë 40. Se vesh Ramonin hiç, se vesh hiç Ramonin. Ramon se vesh hiç. Ti Rakman duhet vish te ne në Shqipëri se kam një ka për Reklam zotin live. kam një djalë që është shumë i mirë dhe përshëndes shumë, të Advance dhe i rregullojmë punën e flokëve. Se E, kam vlla. drejt dhe pak unë këtu. Më falni se gjithë këtë reklam që bon, këto publicitetet paguhen, nuk e di a dini Po ju. vlla do i bëj flok pa lek. Pa lek Rahmanit Unë më më kam vllai. nevojë. Edhe ti je. Shë, unë kam nevojë. Kena Rahmanin vlla, ç'ke? Pa ti e mirë, po ky shkreti. Çka vllai im tani? Ta ndihmojmë është Me nga cilën këngëtar legjenda. s'kishit bo kur duet? Këngëtar apo këngëtare? Edhe këngëtar dhe këngëtare. Gjatë plasi Flori. Mundi me thonë edhe me mu, s'ka lidhje. N- Nuk i Po dhona. s'është se kena na emër kështu, siç e E tha. du, Okej, unë po them unë një. Du edhe nga Flori edhe nga Landi një emër. Pa tjetër, Mia Khalifa vlla. Ti Mia Khalifa. Me atë s'mund me bë bashkëpunim vlla. Flor? Rihanna më vlla. Do të E kisha refuzu, e kisha refuzu. vlla. Ma Nuk thuj një kena, emër. nuk kena, nuk kena ne. Po s'dole nga studio pa ma Nuk- thonë emrin, pa shka zot. Gjemën e spanjolle jo. Gjemën vlla, Kolumbiane për shembull, racë e bukur ajo, kupton vlla. Nuk e di. Nuk kena na emër. Mirë me ty. Me ty s'do bëjmë kurrë, po sa dalim nga këtu më the që do shkojmë në studio. Pra na. Në rregull, në rregull, po ja fal, në rregull jemi. Hajde. Landi, Po zemra ime. a fal një tradhtin? Do me thonë edhe në dashuri, edhe në shoqëni. Tradhtia nuk falet. Po ne në këtë botë po jetojmë që tradhtia tani s- Për fat keq. për për fat keq për momentin tradhtia po del, po i- e ka fytyrën. Dikur se ka pas fytyrën, e bonim çeftas, po tani del tradhtia me surrat para, del me fytyrë para. Shumë e vërtetë. Më thonë nuk e fal. Për mu jo. Jo, Edhe nuk, për mua, edhe për mua jo. Është e pafalshme. tradhti, tradhti duhet Si, thotë si te shoqëria, si te dashuria, si te vllazëria, kudo. Tradhti është. është tradhti vlla. Tradhti është- Po tradhton një shok, një vlla. Tradhti është një me fol edhe gjë. keq për një shok që hanë e Po pin. normal, normal. S- Ne se kemi këtë gjë vlla. E në Edhe kohën e s'do e sotit, kemi kurrë vlla. Në kohën e sotit u bëhet kjo tradhtia si me thonë mirë mëngjesi ja flejte. Pse? Lambi, Fërkojnë krahët edhe shajnë nga mbrapa. Pse? Po s'e di e vlla, nuk e di, është bo vetë njerëzimi kështu. S'e di. A menon që kjo që na ka bo me pas shumë, me pas gjitha të mirat na ka prish pak nga morali, ka prish nga karakteri. Ka prish shumë. Po kjo ka qenë gjithë jetën, nuk është se Edhe Ramani mundet me dëshmu, ne kemi qenë, ne jemi pak më të vjetër, s'kemi pas kushte vovë, s'u kemi tash, po dashnia ka qenë e madhe. Kohën kohën e motit, siç thotë baba im, kena qenë fukarenj n'land dhe punonim të gjithë në kooperativë edhe në fermë. Edhe kena qenë fukarenj dhe ishim rehat, tha, ishim pa drita, po ishim tanë gjithë me një sofër edhe kënaqeshim. Kurse tani nuk du me a pas surratin vllai vllait, hallës hallës, a motrës motrës, fare vlla, asnjë. Nuk vjen njeri për vizitë vlla. Është për gjynah. Zot na fal dhe Zoti inshallah i udhëzon na udhëzon të gjithëve se edhe ne kena gabime, nuk jemi dhe ne fort mirë, po Se Njeri bon, perfekt nuk ka. Nuk ka, nuk ka perfekt. Gaboj edhe unë, po momentin që unë gaboj dhe kërkoj falje, kërkojmë falje Zotit, po. radhë parë dhe nëse kena bën gabim në një sen pa dashje, na falni dhe kërkojmë hallallik për çdo gjë. Jeni shumë të mirë. Dhe ju pafsha lart e ma lart. Amin, bashkë me ty vëlla jam. Çfarë këngë po na këndoni sonte për qef? Për qef prap. Prap, për qef. Direkt tek ne vëlla jot tani bashkë me Florian. Skena për ju. Më dridhet zemra me tingujt e gitares Si e shfaqet ti magji moj katares Më mungojnë ata sytë e tu Më mungon jeta që kemi jetu Më dridhet zemra me tingujt e gitares Si hije shfaqet ti magji moj katares Më mungojnë ata sytë e tu Më mungon jeta që kemi jetu Zonat luaj atë melodi Si plagë zemra më kujton veç ti Lotët rrjedhin në mëndët e mija Sot po vuaj nga dashnia Nuk jam fajtor që të doja Nuk jam armik që të përqafoja Ndihem i zhgënjyer nga kjo jetë Gënjeshtër ma bëre të vërtetë Më dridhet zemra me tingujt e gitares Si hije shfaqet ti magji moj katares Më mungojnë ata sytë e tu Më mungon jeta që kemi jetu Më dridhet zemra me tingujt e gitares Si hije shfaqet ti magji moj katares Më mungojnë ata sytë e tu Më mungon jeta që kemi jetu Çuna, një super kongë. Shumë emocionale. Të dua Daim Lala. Faleminderit edhe unë juve. Faleminderit edhe unë juve. Flori, po kthena pak te ti. Po hajde mër Daim se shumë u vonove më vlla. Jam i kadalshëm, me hapa të sigurta të shkoj unë. A kishe fshi diçka nga jeta jote? Nga jeta ime nuk kisha fshi asgjë se nëse bëj diçka e bëj me paramendim, nuk jam pishman për asgjë. Bravo. E falenderoj Zotin për gjithçka që na ka dhënë. Më vjen mirë. Në jetë. Landi, po ti? Si thuhet në gjermanisht? Aplauz për Florin. Aplauz. Aplauz. Landi, po ti? Edhe vllai jot nuk ka se ka nej nej kujtim të keq apo nej gjë të keqe. Falenderoj Zotin jena mirë. Kështu kam vetë gjëra të bukura. Ti s'na pyet për gjëra të bukura, na pyet për të Po tash, këqijat. E gjatë jetës kemi edhe gjëra të bukura dhe E gjëra di. të. Jeta është e Ishim të fshirë. fol për gjëra të bukura. Fatkeqësi e gjona ka pas çdo njeri, po Pa qeter. pa qeder. Me thonë, Iko shejtan, largo. Largo. Në podcastin tim ka vetëm realitet, jo sene fake. Dhe ne real jemi. 100%. Po deri tani, se a, alo kemi pyetje. Jo, qoftë se ti dyshon te ne, Kur punoni, kur e bëni një kongë, a punoni me plan apo bëni me ndjenjë? Ka pas dhe kongë me plan, kongë që kemi bë me plan, ka pas dhe kongë që janë pa plan. Hajde, hym. Frymëzim, Se varet. frymëzim, Se frymëzim. 5 minuta shkon nga ti e di vetë. Po. Ti e Po cila kongë pa plan ju ka dhëz? Është bë hit. Gjithë kongët pa plan i kemi ne. Hajde bëjmë kongë, kanë fal dalë. Çdo Serios këngë e tash. bukur është pa plan. Frymëzim. Kena Gjithashtu i, punu- i falenderojmë edhe producentat tonë që që i kemi. Mm. Po cilat janë? Monkey Music, Alsket Rënjën, Samuel Kodrën, Gert Manushin, mund të kena edhe tjerë, po këto Përshëndesim dhe një, një festim Gicin, që Festim Gicin. e qenë shumë i mirë. Po cila Dhe është kongë i është ma hit pa plan, që i thonë hajde shkojmë në studio dhe ta dhe ta bojmë. Daim, shiko, ne kongët ë, s'ta them mund të Ne me atë po jetojmë, a kupton, dhe ne nxjerrim një kongë direkt pa plan, po. direkt tani, tash me bëj kongë, hajde bëjmë një kongë. Po tekstin e bëni aty për aty? Aty e bëjmë tekstin. E kryem kur është një këngë që është për një histori, për një vdekje, a ku di që, Po. nuk e di, por është gjë tjetër ajo që duhet Po. tekst shkruesi i mirë. Po. Ju te nga Kosova e keni shumë të mirë fatikisht. Cilën kongë e keni ma hit që e keni bu pa plan, edhe keni bu tekstin ju. Ti ke lënë për qef. A- Aty ka lind. Direkt, valla. Më duket që që jeni lodh pak apo? Nuk lodhemi ne, normal fare, kur? Jo, jo, jo. Jena të palodhë. 5.0, a benzina. 6.3. Bravo Flor. E Ka- po shimin ka si vjet ku efektu. do i bëni? Ku mendon të bëjmë mu vllai im? Po me që i kena bo dhe Dubai në kongën, ikim ane nga Dubai, si mendon ti? Po pse në Dubai ju si E një marrim femër? edhe Daimin me vete, ikim Jo. për Dubai. A ne ka femra? Okej. Edhe në Dubai do të shku. Ikim për Dubai. Hajde ti me ne po teshe, hajde. Nuk kam lek më vëlla, se las ka fillu sezoni. Ti paguj vllai pa merak. Okej. Marrim edhe Ramanin me vete. Patjetër, patjetër që po. Kjo është i vendit atje. Aty, aty, o vend musliman Kjo është i aty vendit vllai. Okej. Edhe ç'a bën në Dubai atje? Bëjmë plazh më. E Do të bëjmë kongën pra. Kongën do këndoni? Direkt. A keni kongën Dubai Dubai? E kena bo Po. për Dubai. Ma s'është ajo Dubai Dubai. Jo, Jo. është tjetër. Nisu, nisu. S'kjena për ju. Faleminderit. Plak. Nisu, nisu lali, jena për Dubai E ty pa ku pashai, Porsche po Ferrari Nisu, nisu lali, jena për Dubai Je ti pa ku pashai, Porsche po Ferrari Hey, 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 let's go! E, dëshira ho! Hajde Kosova, hajde Tirana! E, go, go, go. Ua po vjen, business class shpirti Po të luksi për që Se kur fikreti them Amen të gre Po mi lu, po mi lu Te jem leng, te jem shtru Kur s'ka kush jam pagu Nisu, nisu lali, jena për Dubai Je ti pa ku pashai, Porsche po Ferrari Nisu, nisu lali, jena për Dubai. Ti pagu pashai, Porsche po Ferrari. Hey, hey, go, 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 go. Hajde Rahman, hajde! Nisu, nisu lali, jena për Dubai Je ti pa ku pashai, Porsche po Ferrari Nisu, nisu lali, jena për Dubai E ti pa ku pashai Porsche po Ferrari. Lujta, bravo, Lujta! Zemra ju knoftë. Loç Bashkë me ty. Çuna. Po. Çfarë mesazhi doni që njerëzit marrin nga ju? Mesazhi nga këngët tona, po thua. Po. Mesazh, mesazh bukur, mesazh argëtues. Atë kohën njerëzit që e kanë pushim, na dëgjojnë edhe të kënaqen, edhe të qeshin me ne. Flori, po nga ti? Unë kam bo shumë balada, nuk du që njerëzit të qajnë me ato kongët e mia. Mesazhi është që kongët janë kongë. Mos u dëfreni, mos u Mos u dëshpëroni. Mos u dëshpëroni shumë me kongët se shoh shumë mesazhe, për shembull, një tu qajt, një. A ke qajt ndonjëherë me kongën tënde? Po. Me cilën? Te baladat ndodh shpesh. Me cilën kongë? Po kam bërë një një të bukur unë, një hallall, e kam një hallall të bukur që më emocionon. A ma knon kështu pa muzikë hiç pa kurgjo? Hallall gjitha të mira që të kam bo Ty hallall Hallall zemër vetëm mos m'harro Ty hallall Vazhdo jetën ti po mu jeto As për të mirë e të keq ti mos kujto Unë edhe shpirtin tim e tradhtova veç për ty Sa herë ta fala dhe pse zemra nga ti m'u thy Beso desha me shpirt, por ti ishe pa shpirt A e di se s'e kom prit, pa më rrejt nuk e lon dit Vitet shkun, je shkatru prej mallit Emrin tem, ja kishe lon djalit Beso desha me shpirt, por ti ishe pa shpirt A e di se s'e kom prit, Pa më rrejt nuk e lon dit. Na bone me qajt o jetë, na bone me qajt. Hallall e ke. As autotune, as hall, as kurgjo hiç. Bravo. Bravo. Landi. Ha do shumë. Të ty. Me cilën kong ke qajt tonën? Mm, ne jemi artistë dhe si shumë artistë tjerë, ato që e ndjejnë normalisht, Gjithë qajnë pothuajse se Pa ndjesë mundesh me Si nuk i shef, anë nga studio, nga cepi studios. Qajnë pa dashje, a kupton. Gjithë qajnë. Me cilën kongë ti ke qajt? Ta knoj. Pa tjetër që po të lutem. Dashuri emrin e ke, nani nani im ti je, brënda zemrës time je, Ke hy brënda më nuk del Nani na, nani na Nani më ke nani të kap Nani na, nani na Nani më ke nani të kap Këtë këngë e kam dedikuar të gjithë kalamajve që kena pas, domethënë, të çunave të grupit, djali tim Santit, djali Vinit, binjakët e Adit, kena pas gjithë, goca Lirit, nga gjitha kena dediku kalamajve, se ka qenë shumë këngë e bukur dhe tu emocionu. Kur kanë qenë të vegjël. Po ka qenë vegjël. T'i kesh me jetë gjatë gjithë. Faleminderit zemra ime. Bravo. Bravo, bravo. Po ti dajim ke qajt? Me ça ke qajt ti vllai? Po. Vetëm ti po na bë pyetje, po ta bëj unë një pyetje. pyetje këtu, jo jo. Po ta bëj, do ta bëj një pyetje. Me çfarë këngë ke qajt? Ka qajt me atë shumë e lehtë. Mos na shnu dashuru. Ma bre. Me atë ke qajt. Do e knosh pak për ne? Shumë e lehtë. Osht m'u dashuru Shumë vështirë Landi Me harru Po ta lo Flori Unë një amanet Mos me lujt Me dashuri t'vërtet Bravo Daim Gana, ky është më i miri. Mbas juve, mbas juve, gjithmonë mbas juve. E, pak emocionet e bojnë ato të vetën. E di. Kjo kongë i ka pas, kur i kam pas 14 vjeç e kam kënu. Imagjino. Ka qenë konga jeme e parë. E ta kujtova vëllai jot. Jam i mirë. Shumë. Edhe je pak mashtrus. Se vështin. A kupton? Jo, mashtrus nuk jam. Jam i drejt për drejt. Ne thash, e thash në E ti, sensin e e ti. humorit, a kupton? Se jo ashtu. Landi, Flori, e keni një këngë ti ke lind për qef o lale. Po, ajo është një nga këngët tona që na ka dhënë sukses mu dhe Florianit, bashkë me një koleg tjetër tonin Altin Tirona që ne e përshëndesim. Edhe ajo kënga neve na ka Ajo është kënga më virale, domethënë. më virale dhe që na ka rregullu jetën, që ne kemi vazhduar dhe jemi futur në një botë të bukur. Do me thonë ajo kënga ju ka ndryshuar jetën komplet. Ka ndryshu jetën, na ka nxjerr në dritë, s'të them. Landi, vetëm ty apo edhe ty Flori? Të Të dy kena qenë, të dy jemi ne, nuk ku është Moli është dhe Jeti, ku është Jeti është dhe Moli, e kupton vllai. Dyshja pandashme, dyshmeja fantastike. E përshëndesim dhe Moli dhe Jeti me që përmenëm. Ju pafsha gjithmonë kështu të Po buzëqeshur. Baxhan, Vazhdoni e kalli atmosferën ti ke lind për qef o lale. Direkt. Një, dy, tre, let's go! Ti ke lind për qef, o lale, ti ke lind për qef E për pare sa njerë, o lale, për pare sa njerë E ti ke lind për qef, o lale, ti ke lind për qef E për pare sa njerë, o lale, për pare sa njerë Pas këti që ka jetë, pas këti i që Me rëti taksi në jetë, më se s've më ki Pas këti që ka jetë, pas këti i që Me rëti taksi në jetë, më se s've më ki Je ti ke lind për qef, o lale ti ke lind për qef Je për pare s'ta ndjen, o lale për pare s'ta ndjen Je ti ke lind për qef, o lale ti ke lind për qef Je për pare s'ta ndjen, takimi për pare s'ta ndjen Hajde, hajde, zjarraqa! Ti ke lind për qef, o lale ti ke lind për qef Je për pare sa ndjen, o lale për pare sa ndjen E ti ke lind për qef, o lale ti ke lind për qef E për pare s'ta ndjen, o lale për pare s'ta ndjen Ti ke lind për qef o lale Ti ke lind për qef Për pare s'ta ndjen o lale Për pare s'ta ndjen Ti ke lind për qef o lale Ti ke lind për qef Për pare s'ta ndjen o lale Për pare s'ta ndjen Flori, Landi, Daimi dhe Raha Faleminderit për këto emocione shumë të mira Zemra ju knoft Bashkë me ty. Pasha zotën e keni kallë No comment Bravo Faleminderit. A kështu bëni çdo dasëm? Kjo është më e pakta Ma e pakta Më e pakta Ne nuk shohim kurrë Okej, Daim. fillojmë nga fillimi edhe një herë Se betua Po, po, ta vazhdoj, vazhdoj. Ah, kena kom tjera, kena kom tjera Ne kurrë nuk shohim, domethënë, jo lekun, jo këtë. Ne kënojmë se ke kemi dëshirë dhe dashurojmë këtë lloj pune. E falenderojmë Zotin. E dashurojmë këtë lloj pune dhe du me knu. Kemi qejf vetë kënojmë. Na herë ku lodhem thot na herë Flori, mos u Florit. Ora nuk u lodh akoma, akoma do knosh. Pusho më çik, pusho. A mër se Ja, ja, kena dhe qejf çike, me dhe knu. çike, dhe Keni full energji, më vjen mirë Zoti ndihmoft Ah, Faleminderit. A ka këngëtar më të mirë Kosova apo Shqipëria? Edhe Kosova dhe Shqipëria. Jo, sinqerisht, pa filtër. Kosova dhe Shqipëria. Ka dhe Maqedonia. Po. Ka dhe Kosova, ka dhe Shqipënia. Po. A ne ka jena krenar domethënë që vetë shqiptar dalin këngëtar. Se po na mysin. Po në cilën trevet janë më të mirë? Kosova është mirë për momentin, po. këngëtarët e Kosovës janë mirë shumë. E ka tregun e mirë. E ka tregun e mirë shumë, po dhe ka këngëtar shumë të mirë dhe shumë të fortë. E patë muhabetin e Florit që ka talenta shumë të mirë. Po, shumë. Po dhe Shqipëria ka po, shumë këngëtarë. Pa diskutime, pa diskutime. Cili cili po të pëlqen për momentin, cili talent po të pëlqen? A ki një që ngon në kerr me zemër kështu? Shqipëri, Kosovë, Maqedoni s'ka lidhje. Më një jemi. Talenta ka sa dush, po Më po- mirë nuk po përmendim emra sepse ne kena shumë edhe i kena kolegë. Po. Kemi shumë. Edhe do të thotë pse s'u Jo, po s'ka lidhje se për shembull unë të ngoj ty në kerr me gjithë qejf, ngoj Landin, ngoj gjithë ato. Nuk nuk është naj, nuk është naj gjë keqe, apo kupton? Më kanë ngoni për qejf në kerr ku jeni ka një herë, nuk do me thonë. Nuk e di. Ka shumë vlla, ka shumë, kena shumë shok, mos na. Po Daim Lalën, atë gjoni. Daim Lala po, është më i mirë jo vlla. A ca ty? O Kris ashtu vlla, bani pak reklam. Daim Lala vlla. E djema, jemi ka fundi jemi. Po. Po menova se jena nga fillimi vlla. A je sigur? Ra, shko për këtë kompjuter edhe një herë. Se vëllai krejt nga fillimi. Rahman, niset Allava. Ta ngojmë pak vllain ton, Daimin. Bashkë me Florianin. Unë s'kisha pas qef, unë s'kisha pas qef sonte me knu tallava hiç. Pak, pak sa për tani jemi në Kosovë, duhet me knu pak. Është adet. Është traditë. Tallavaja në Kosovë është. Atëherë pra vazhdojmë me freestyle tallava. Jangoli shok aman Hajt more vllaznim E hajt more vllaznim E qa pikoj hajnëm Son të në këtë vene Son të në këtë vene E qysha kam zona dhe ullja Koma të dhe Ullja koma të dhe O të Daim Lala hajdem Kena me kall krejte Kena me kall krejte Ja dal ka dalo shok Kno e tallavaja E kno e tallavaja O let kallet Prishtina hajde O let kallet Tirona Ja let kallet Tirona Hajde na Tirona Hey! Landi Roko sot po kënon Me Florianin disponon Ke Daimi në këtë verë Sot Prishtinën me e dje Landi Roko sot po kënon Me Florianin disponon Ke Daimi në këtë verë Sot Prishtinën me e dje Love, love, love Hajde Daim Lala, hajde! E koni shok hawan mawan Kush ka dal me lujte Lo ka dal me lujte Lu Shqipëria hajde Lujke me vullnete Lujke me vullnete O shumë të fala Tironës Ku t'shkon Florian no hajde Miro me një bole Hajde me një bole A dashni që në ke bo Hey! A dashni për ty po qaj A dashni bre që më ke bo A dashni për ty po qaj A dashni që më ke bo A dashni për ty po qaj A dashni që më ke bo Prej që s'jom me ty krejt lomsh Hey! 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 Qa qa? Wa na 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 Ishe prefer. Hajdem Wa sami na knovem Wa sami na knovem Ja dajmë la la hajde Ja ti e kapetane O ti e kapetane O rëmë rëmë mama Jana ku vazhdova Jana ku vazhdova Ajde Flori, që? Hajde landi rogojde E bashtë e ti zbënuna E bashtë e ti zbënuna Jasha Nandi, jasha Dajim Lala Ciao, ciao Të lëm goja laldi Sa mirë ke knue Jo man aman mirë ke knue Të në vëllë merën Të im lala hajde Viknunën merën Hey, hey, hey DJ! Viknunën merën Në fund Hajde jasha jasha Ciao, ciao I du laga Këdoj gelandi E Florita im lala Haydi yaşa yaşa İdul takam Ya sonu tekrar Olan bir başa Of, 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 of. Haydi dayım haydi haydi Vakti döndürdü göğe O sadına gödvene Në Shqipëria Mirë po kënë Kosova E së me kajde trulla Ish lelej, lodh lelej Ish lelej, lele lelej Lodh lelej, ish lelej Lodh lelej, lele lelej E të lungoja sa mirë ke kënu O bashkëlandin me disponu O dajim lala me nas bukuru Faleminderit që më keni respektu E merit halda I Telum goja si bülbüli Hiç mos ki dert Se i thëm fjalë si me licu gazet Kosova, Shqipëria E të në herë t'ja kanë pasa dhe Bravo! Kaq të ishte për sonte, bofshit natën e mirë dhe shihemi në episodin tjetër. Faleminderit shumë.